Ishin shumë pyetje të cilat prokurorët duhet i përgjigjeshin, si për shembull fsheja e disa provave të prokurorisë PAK, si për shembull mungesa totale e ndjekjes së procedurave ligjore, dhe për ata që janë juristë e din fare mirë që drejtësia është procedurë. Dhe nëse nuk ndiqet procedura, vdes drejtësia. Dhe rasti i hetimit të një anshëm të liderit opozitës nga kjo prokurori ka ngritur një frikë të madhe në shoqërinë shqiptare për vdekjen përfundimtare të sistemit të drejtësisë. Pavarësisht shpresës madhe që ishte për një reformim të drejtësisë e cila patjetër kishte nevojë, por fatkeqësisht sot kemi thjesht një drejtësi në duart e një njeriu të vetëm, që është Edi Rama. Si e pat deklaratën e Zotit Berisha pas marrjes në pyetje, e cila u përqendrua në dy aspekte, së pari duke shpjeguar edhe njëherë që ai nuk ka një vendimarrje të tillë për akuzat që janë tashmë nga që rëndojnë ndaj tij nga SPAK-u në privatizimin e ish kompleksit Partizani, dhe në aspektin tjetër me një val akuzash po i quaj ndaj antarëve të dhe prokurorëve të SPAK-ut. Tani duhet ndajmë dy gjëra. SPAK nuk ka ngritur akuzë ndaj Sali Berishës. Që të ngresh akuzë duhet të kesh provë. SPAK mendon që ka dyshime për përfshirjen e Sali Berishës në një çështje e cila dyshohet se është korruptive. Pra nuk ka akuzë nga prokuroria, nuk është ngritur asnjë akuzë ndaj Sali Berishës, nuk është një akuzë as për shpërdorim detyre, as për korrupsion, pra asgjë. Sali Berisha është në një mas arresti të rënd pa asnjë akuzë, sepse që të ngresh akuzë duhet të kesh prova. Pavarësisht hetimit 3 vjeçar të këtij institucioni, nuk ka patur mundësi ky institucion të gjej prova, ndaj dhe nuk ka ngritur akuzë. Dhe është normale që s'mund të gjesh prova dhe që s'mund të ngresh akuzë kur nuk ka një çështje korruptive. Së dyti, Zoti Berisha, lideri i opozitës, është sot në një mas sepse ai refuzoi të shkel kushtetutën. Vetëm pak vi logjike, pa u ngatruar shumë në termat juridik. Çdo qytetar mund të kuptojë që detyrimi i paraqitur, detyrimi me paraqitje është një mas shumë herë më e lehtë se sa baza arrest shtëpie. Pra, në qoftë se Sali Berisha do të mendonte për interesin e tij personal, ai do të pranonte shkeljen e kushtetutës dhe do të pranonte këtë mas që ishte detyrim paraqitje, e cila mund zgjasë 1 vit, 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet dhe s'ka rëndësi. Pastaj detyrim paraqitje. Por ai refuzoi. Sepse refuzoi të shkeli kushtetutën, jo për veten e vet, dhe jo për interesin e vet, se siç e tham, interesi i tij personal mund të ishte më mirë pranonte detyrimin paraqitje. Po për interesin e qytetarëve, se në qoftë se do të ishte shkelur kushtetuta për Sali Berishën, imagjinoni për qytetar të tjerë të thjeshtë që nuk e kanë as fuqinë e tij, autoritetin e tij, apo hapësirën e tij mediatike apo mbështetjen që ka Sali Berisha. Do të ishte tejet e rrezikshme për një politikan për këdo dhe për gjithë ne si shoqëri që të ndodhte diçka e tillë. Për të shpëtuar këtë shoqëri nga shkeljet e kushtetutës, Sali Berisha ndërmori këto hapa, të cilat patjetër në planin personal e rëndojnë atë duke e lënë në arrest shtëpie, por e vërteta është që njësoj rëndon dhe SPAK-un. Dhe çdo aktor tjetër në këtë hetim fiktiv dhe bosh që në fakt është një hetim politik, me interes politik, me prapavi politike, për qëllime politike, dhe jo për qëllime juridike. Pra, sepse SPAK sot, më shumë se kur, është faktuar dhe është vërtetuar që të paktën në këtë rast dhe në këtë çështje, nuk kanë ndjekur asnjë procedurë. Dhe këtu kemi dy shembuj shumë konkret. Njëri nga cilët është dhe i hershëm që është rasti i Sajmir Tahirit. Është kjo prokurori që për masën detyrim paraqitje ka shkuar ka pyetur parlamentin në rastin e Sajmir Tahirit. Është kjo prokurori që në rastin e Sajmir Tahirit shkoi në komision dhe prodhoi dha dërzoi prova te komisioni. Në rastin e Sali Berishës, prokuroria nuk ka sjellur asnjë provë sepse siç tham, nuk ka prova. Në rastin e Sali Berishës, prokuroria nuk ka bërë asnjë relacion as për komisionin dhe as për parlamentin, për deputetët, të cilët kanë votuar që
Ky njeri, ky deputet, ky ish kryeministër, ky ish president, lideri I opozitës aktuale, ky njeri të shkoj në mas arresti pa dhën asnjë relacion dhe asnjë shpjegim. Pse? Sepse aty nuk ishte çështje që kërkonte prokuroria, e kërkonte partia. Partia Socialiste, Edi Rama, kërkoi në mbledhjen e grupit që ne duhet të votojmë që ky njeri të shkoj me mas arresti, dhe kaq mjaftoi deputetëve për ta votuar. Por në fakt, asnjë prokuror, dhe unë ju ftoj, sfidoj këdo gazetar që të prodhoi qoftë një sekuencë ku prokuroria e SPAK, qoftë në parlament, qoftë në komision, nxjerr apo bën relacionin e nevojshëm që e ka detyrë kushtetuese dhe ligjore t'ia bëjë për parlamentin, deputetët dhe komisionin, I ftoj ta shikojnë se ku është ky relacion. Se ekziston. Nuk është bërë në asnjë rast, nuk është folur në asnjë rast. Ndaj edhe në këtë situatë, qoftë Sali Berisha, I cili në fakt goditet për të goditur opozitën si institucion, që këtu të mbretëroj kjo ky pushtet që është. Dhe duhet thënë që ndërkohë që ne diskutojmë këtu për të drejtat e liderit të opozitës, vetëm ditën e djeshme, figura dhe segmente të nivelit më të lartë kriminal kanë lënë qelitë burgjeve. Do më thënë, këtu po lirohen të burgosurit, po lirohen segmentet të krimit organizuar, dhe arrestohet lideri I opozitës. Më thënë se në qëfarë gjendje dramatike është vëndi? Zoti Palliu, sistemi drejtësisë sot? Ju thatë që Zoti Berisha e kundërshtoi në fillim masat e marra ndaj SPAK për të respektuar kushtetutën. Vendimi Zotit Berisha dhe shkuarja në SPAK për të marrë në pyetje tani, a është një pranim, në thonjë za I shkeljes së kushtetutës? Në një proces që ai që nga fillimi e ka konsideruar të tillë? Duhet të ndajmë diçka. Prokuroria si institucion ka detyrën të hetoj çdo dyshim. Dhe çdo qytetar, se je lider I opozitës, kryeministër, qytetar I thjesht, biznesmen apo çfarë do, duhet të hetohet nëse ka dyshime. Kjo prokurori thotë që ka dyshime. Ka një kallëzim për këtë çështje. Dhe pavarësisht se kush është Aulan Balla që e dim të gjithë, njeriu më I lidhur me krimin organizuar, pavarësisht kësaj, ai ka bërë një kallëzim. Dhe prokuroria është detyruar të hetojë dhe le të hetojë. Askush se ndalon të hetojë. Por Sali Berisha është sot në një mas arresti nga më të egrat pa u marrë në pyetje kur. Sot ishte hera e parë që është thirrur. Kur nuk ka mohuar as Sali Berisha dhe s'mund ta mohoj, as Sali Berisha dhe askush që të shkojnë në prokurori dhe të japi dëshminë e vet, nëse e kërkon prokuroria. Kur? S'do bën të sesë, ai kur nuk e ka thënë një gjë të tillë. Ai vazhdimisht në të gjitha momentet, kohën e politike në Shqipëri të tij, ka thënë në prokurori se ardhë në thrasë, nuk do shkoj. Dhe ka shkuar. Siç do shkoj edhe sot. Kjo s'ka pse bën habi. Ajo çfarë bën habi është që ky njeri pa u pyetur asnjëherë në 3 vjet, pa asnjë prov, pa asnjë akuzë konkrete direkte nga kjo prokurori, është sot në një mas arresti nga më të rëndat. Dhe kjo është ndërhyrja që bën sistemi I drejtësisë, do thonjë za, po që është në fakt sistemi I partisë në politikë. Sepse ti duke ndërhyrë sot në politikë, duke krijuar këtë imazh, duke e bllokuar opozitën për të nxjerrë platformën e saj, për të nxjerrë duke e bllokuar liderin e opozitës për të bërë fushatën e tij, për të bërë aksionin e tij, si lider I opozitës, ti ke ndërhyrë në politikë. Dhe kur drejtësia tenton të ndërhyjë në politikë, ne e kemi parë në të kaluarën, historia la tregon Robert Spierin se ç'ndodh. Ndodh koha e terrorit. Ndaj edhe sot Sali Berisha u tha atyre, pse doni të jetoni nën terror? Tilni nga terrori. Zoti Balliu, a ekziston mundësia që Zoti Berisha pas 6 muajsh të humbë mandatin e deputetit nëse nuk ka një vendim të formës së prerë ndaj tij dhe ai të mungojë në kuvend për 6 muaj, sepse SPAK rrëzoi një kërkesë të tij për të marrë pjesë në punimet parlamentare, pavarësisht se Zoti Berisha e ka ankimuar këtë vendim të SPAK-ut. Ekziston mundësia që Zoti Berisha të mos të humbë mandatin e deputetit? Në një vend normal, në një vend të shtetit ligjor, ne as nuk duhet ta diskutonim këtë. Në një vend anormal ku ligji është shtet, është partia dhe partia është ligji, gjithçka mund të ndodhë dhe këtu nuk mund të përjashtohet asgjë. Mendoj që opozita sot është duhet të jetë e qartë, ajo dhe çdo figurë opozitare, nga mua tek antari më I thjesht, kryetari I opozitës, të gjitha strukturat opozitare duhet të jenë qarta që nëse
përballesh me një anomali, nëse përballesh me antiligjin, nëse përballesh me partinë shtet, mjetet normale që të ofron sistemi demokratik absolutisht janë të pamjaftueshme. Çfarë dua të them me këtë? Debati publik nuk mjafton. Aksionet e deritanishme qartazi nuk mjaftojnë. Dhe opozita duhet hynë një reflektim të thellë, të një plani afatgjat dhe aksioni afatgjat opozitar ndaj qeverisë të ndërlidhur edhe me një ofertë konkrete për qytetarët, jo vetëm gjatë opozitarizmit, por dhe për nesër në qeveri. Pra, nuk mundet kjo parti, Partia Demokratike, e ka të pamundur që të përdori thjesht dhe vetëm mjetet që ofron sistemi demokratik, sepse duhet të jesh në demokraci që të kesh vetëm mjetet demokratike. Në rastin konkret, duhen dhe aksione më të thella, më të fuqishme. Pa tjetër, jo nga ato që ndërmerë organizata kriminale e Partisë Socialiste, pa tjetër, çdo aksion i Partisë Demokratike ka në thelbin e saj mbrojtjen e shtetit, mbrojtjen e ligjit, mbrojtjen e qytetarëve. Por çdo aksion duhet ndërthurur edhe me një alternativë për qytetarë që ata të vinë dhe të ndjekin. Për t'i ofruar një dhe për t'i garantuar atyre me këtë plan një jetë më të mirë në rastin e mbështetjes së opozitës. Zoti Balliu, prej 2 janarit të këtij viti, mbështetës të Zotit Berisha mblidhen çdo mbrëmje në poshtë banesës së tij për t'i dhënë një mbështetje ish kryeministrit dhe duke protestuar kundër qeverisë. Kur do të përshkallëzohet protesta nga ajo që quhet tashmë rruga e Salës në një nivel më të gjerë, në nivel kombëtar? Kur do të kemi një datë që opozita do të mbajë një protest në shesh të masive me qytetarë të shumtë? Tani se thatë, unë kam jetuar më parë tek rruga Furtuzi. Dhe aty është një tunel. Unë ka pas shpinë doktori atje, më parë, quhej tuneli Salës. Pasaj kur ndroj shpinë, tuneli Salës mbetet atje, por tani quhej rruga Salës. Tani e rruga marrë një tjetër, është rrugë e shpresës. Pse? Dhe është shumë interesante. Unë jam çdo natë aty dhe shikoj një veçori, po spikasin figura trive dhe trejave të jashtëzakonshme, të cilët po ngrejnë çështje të rëndësishme. Pavarësisht kësaj që merremi gjithkohës me çështjet politike dhe opozitës, po aty të gjithë po mësojmë gjëra të ndryshme. Për shembull, unë aty mësova që një oki në Shqipëri është 20% më shtrenjtë se në Itali. Po ndërkohë, një medikament. Po, një medikament. Unë aty mësova që shtetet fqinje tona dhe shtetet aleate tona po pranojnë azil kërkues, pasi kërkuesi vërteton që ilaçet për shëndetin e tij nuk janë në Shqipëri. Pra ne po këna ikin njerëz dhe po përfitojnë azil, sepse këtu s'ka ilaçe. E mësova aty, nga disa 33-ja të cilës studiojnë mjekësinë. Unë aty kam mësuar se si sot po degradon arsimi. E kam mësuar nga pedagog që vinë aty. Unë aty kam mësuar se si sot është më lehtë të gjesh drogë në shkollë se sa të gjesh libra në shkollë. Unë aty kam mësuar që në vendin tonë çmimet e librave shkollor janë më të shtrenjtë në të gjithë rajonin. Dhe këto unë mësoj nga këta 3-3 që flasin aty, pedagog, mjek, specialistë të fushave të ndryshme. Unë aty kam mësuar se si vendi jonë sot është absolutisht në të gjithë rajonin, po dhe shumë më gjerë në Europë, vendi më i ndotur. Që aty sot në vitin 2022 kanë humbur jetën 3000 persona për shkak të ndotjes në Shqipëri. 3000 persona. Kam mësuar aty statistika të dalë ato nga studime të Bashkimit Evropian, të organizatave të Bashkimit Evropian. Pra, ajo dhe bashkë me këto, këta qytetarë që po flasin, këta 33-ja, këta pedagog, këta po japin dhe alternativën se si mund të jetë ndryshe.
Dhe aty po afrohen njerëz të cilët nuk kanë një lidhje direkte me Partinë Demokratike, nuk janë aktivist direkt të Partisë Demokratike, po janë patjetër opozitar. Patjetër që janë opozitar. Dhe aty po thithet një brum jashtëzakonisht pozitiv dhe shpresë dhënës. Dhe ky brum dhe ky aksion patjetër edhe në mbështetje të liderit të opozitës, se qartazi, që është një çmenduria ajo që po ndodh, e ktheu atë rrugë në rrugën e shpresës. Kur nga kjo rrugë shpresë të dalim një shesh shpresë, sa po punon Partia Demokratike, organizimi brendshëm për një protestë kombëtare? Ne duhet të kthehemi në një shtet të shpresës, se ai shtet i cili kemi mundësi të pafundme për shkak edhe të pozicionit tonë gjeografik, po edhe për shkak të burimeve natyrore që ka vendi jonë. Ne duhet të jemi shtet i shpresës. Për të ardhur aty na duhet ky aksion që ne po diskutojmë, ky aksion opozitar të ndërlidhur me alternativën, por dhe duhet jemi realist me problematikat dhe situatën aktuale të vendit. Ne duhet t'i trajtojmë këta për atë çka ata janë. Dhe këta nuk janë asgjë më shumë dhe asgjë më pak se sa hajdut. Të jesh hajdut, ti je kriminal. Krimineli duhet trajtohet si i tillë. Ndërkohë që ne sot diskutojmë për liderin opozitës, ku është Ilir Beqa? Ku është Ilir Beqa? 100 milion euro sterilizimi, 130 milion euro laboratorit. Ndaj ti është caktuar masa e sigurisë të dyrin parashitje. Ku është Ilir Beqa? Është Ilir. Po janë 230 milion euro. Ku është Erjon Veliaj? 450 milion euro inceneratorit. Ku është Erjon Veliaj? Ka një marveshje me individ të cilët janë arrestuar në Itali, sepse janë kokat të Ndraghetës. Për të njëjtin biznes që bën këtu në Tiranë, që e bën dhe në Verona, që ishte Eko Tirana. Ku është Olta Gjaçka? Ka vjedhur pronën e qytetarëve. Ndërko, ja marrë për Maltezi, vuan arrest shpije, Sali Berisha, dënuar me arrest shpije, në të masë sigurie, jo dënuar. Sepse ka marrë pronën e vetë Abi Maltezi? Prona e vetë. Turpi është për ata tjerë që se kanë marrë akoma. Duhet përshëndetur që e kanë marrë. Në zonën e Astirit, familja Begeja ka pothuaj se gjitha zonë që e shifni të ndërtuar, s'ka marrë një centim. Në qofë se du t'ishte për çështje interesin monetar që t'ja jepte me qënë se ishte dhëndri, më mirë jepte Astirin. Keni pari që janë bi 6 milion, 7 milion, 8 milion metra katron ndërtim, nuk jepnin atë aty. Tu pytja dhe krimi nuk është pse ka marrë tokën e vetë. Krim këtu në Shqipëri ka për punën e pronave ndaj pronarve që nuk e kanë marrë. Jo ndaj atyre që e kanë marrë. Në vend të përshëndesim faktin që disa pronarë kanë marrë dhe nuk është i vetmi ai që e ka marrë. Me ligjet që ka bërë Sali Berisha, që kanë qenë një premtim elektoral, pra atë është votuar Sali Berisha, pra atë ligj që ka bërë, të cilin, për të cilin ta duan të e vënë në këtë masë sigurie. Pra atë është votuar Sali Berisha në 2005. Dhe ka bërë eksaktësisht atë çka ka premtuar. Për pos faktit, shikoni pak ju që nuk përmendet Edi Rama në dosje. Pse mendoni ju që Edi Rama nuk përmendet në dosje? Ndërkohë, është ai që e ka transformuar atë nga një zonë sportive në një zonë ndërtimi. Pse mendoni ju që Edi Rama nuk përmendet në këtë dosje? Ku është Edi Rama në këtë gjithë këtë afer? E organit akuzës. Pse Edi Rama nuk është thirrur për Megoni Gallin? Apo është thirrur zdim që? Apo i thret ky këta prokurorët? E thrasin prokurorët Ramën apo i thret Rama prokurorët? Kjo është një pyetje e vlefshme se duhet parë kush hyn e kush del në Surrel. Pas daljes nga SPAK, zoti Berisha përmendi faktin që antarët e SPAK janë të lidhur me çështjen me Goni Gall dhe së shpejti do të nxjerrë të dhëna për këtë çështje. Çfarë mendoni se ekziston pas kësaj? Ju do ta biteshit po të ditë. Zoti Berisha apo jo, s'pse, nuk mendoj që ka një deklaratë e zotit Berisha që nuk është vërtetuar. Ju kujtohet atëherë deklaroi në parlament Sali Berisha që ka avion me drogë. Ju kujtohet si qeshni këta? Sajmir Tahiri, kujtohet si qeshni këta? Arben Ahmetaj, Olta Gjaçka, Spiro Pali, qeshni. Janë moshkojt një, janë moshkojt. Dhe ra avioni me drogë, i ra rota avionit. Ju kujtohet në to? Nuk ka ndonjë akuzë të Sali Berishës që nuk është vërtetuar. Sa vite ka Sali Berisha që i flet për plumb gjokën? Mund t'i ktheni ato, sa status e ka Sali Berisha për plumb gjokën? Tërë 10 vjetë kësaj qeverie për të parë se çfarë ishte pluma, pasi e bën investitor strategjik, i konfiskojnë gjithçka përveç pronës për cilën e kanë bërë investitor strategjik, nuk ja konfiskojnë. Deri këtu arrin hipokrizia. Nuk ka gjë që thot
lider i opozitës që nuk është vërtetuar që kur ka qenë për herë të parë në parlamentin e Shqipërisë. Që kur e thot, tjeni që është. Dhe këtë e dini dhe ju, unë e kuptoj që ju doni ta bëni pyetjen se është intervista, por edhe ju e dini, edhe çdo gazetar e di, që nëse e thot ai kjo që ka ndodhur. Drama këtu është që ju nuk habiteni nga kjo. Sepse këtu ne të gjithë e dim që kjo është i gjitha një sistem i kalbur. Tu çfarë s'ka ndodhur? Sterilizim, incinerator, laborator, këtu çfarë s'ka ndodhur? Tu janë marrë vrasës, janë futur në parlament dhe s'ka ndodhur gjë, dhe është po e njëjta qeveri që vazhdon. Tu është kapur ministri brendshëm në trafik droge dhe s'ndodh gjë, s'bie. Këtu kapet zëvendës kryeministri dhe janë mbath. Dhe qeveria s'bie, sepse këtu është sistemi i kalbur. Këtu s'ka më përgjegjësi. Këtu është një njeri i cili thot, këta po i heqim, futin në burg që të dukemi sikur ka drejtësi dhe hajde të sulmojmë opozitën, mjafton që unë vazhdoj të bëj para. Shikoni pak, pyetheni pak spakun, se i quajnë si suksese, sterilizimi, laborator, se po funksionon drejtësia. Cila nga këto afera ka ndaluar? Janë arrestuar 20 veta për inceleratorët në vazhdojnë paguajnë 80.000 euro në ditë. Pse? Janë arrestuar 10 persona për sterilizimin, ne vazhdojmë paguajmë për sterilizimin. Tani, ose është aferë korruptive, ose nuk është. Nëse është aferë korruptive, a mundet të ndalojmë pagesat e qytetarve më të varfër të Europës, se i kalbën në varfëri? E jemi vetëmi shtetë në botë që paguajmë 60.000 lek në muaj për një qenë rrugë, dhe u japim 30.000 lek në muaj ndihmë ekonomike qytetarve. Sepse këtu është kalbur sistemi. Këtu duhet zhbër kjo që është ngritur. Ajo nuk zhbër do të vetëm me diskutime, apo vetëm me intervista si kjo që po bëjmë në dhe. Ajo bëhet me një aksion të fuqishëm, mbar kombëtar, me të gjithë qytetarët, me analist, me intelektual, me gazetar, me çdo njeri, me sportist, me të gjithë. Është një çështje demokracia që nuk i përket Partisë Demokratike, i përket gjithë Shqipërisë. Zoti Balliu, si do të vazhdohet aksioni në parlament në kohën kur në një analizë gjatë sesionit kaluar apo edhe vitit kaluar të punimeve të kuvendit rezulton që janë mbi 30 deputetë të opozitës të përjashtuar me të paktën një herë, disa me 5, 6 herë, me 10 ditë, ndërsa në fund të parlament të tillë dhe 30 pakë me rregullorës që tashmë mund të përjashtohen deputetët edhe me 2 muaj. Do të jetë e njëjti skenar në kuvend si ai se nisjes së sesionit të ri apo do të ketë ndryshime në qëndrimin e opozitës në sjelljen e saj në parlament. Në këtë situatë dramatike ku është ai, me një këmbë në qelit të Amerikës, me një këmbë në qelit këtej nga vendi jon, unë nuk do ta habitesha nëse ky fillon të bën ligje tani jo vetëm të përjashtoj, por do të pushkatoj. Që ne jemi në diktaturë, diktaturë moderne. Por është diktaturë. Ka vetëm një njeri. 80% e shqiptarëve shifja një sondazh nuk din kush janë ministrat. Po njohin Edi Ramën. Po ne jemi në diktaturë. Parlamenti, kuptoni ju çfarë degradimi është për ne dhe çfarë ofendimi është për ne si shoqëri dhe si shtet, duke marrë parasysh që jemi vend antar i NATO-s dhe kandidat për Bashkimin Evropian, ne jemi vetmi parlament në botë sot që nuk ngren dot komisione hetimore, është parlamenti shqiptar. Është drejt kushtetuese dhe nuk është një çështje që është për debat me qeverinë. S'ka nevojë për debat. Opozita mbledh firmat, 35 firma, ngren komisione hetimore për një çështje që ajo është shef të drejtë, të arsyeshme. Këta e mendojnë që pritë se do të amendojmë ne. Si do të amendojnë? Shpuk keni ju? Gjusini kushtetuta. A isë është parlamenti PS-s, është parlamenti Shqipëris. To si janë ligje të PS-s, to janë ligje të Shqipëris. Kushtetuta nuk është e tyre, është e jona, është e gjithve, është e shtetit, është e Shqipëris, shqiptarve. Ne jemi vetëmi parlament. Pse nuk duan këta? Pse do duan këta të jetonë? Si mund të justifikoj Edi Rama 20 milion euro udhtime me qartë privat. Kryeministri i popullit më të varfër të Europës. Keni kryeministrat e Europës që s'kanë qartë privat. Rama është kryeministri i vendit dhe popullit më të varfër të Europës dhe ka qartë dhe shpenzon 20 milion euro udhtime. Para një viti, sot mund të ketë shku 40 milion euro. Si mund të justifikoj ai çështjen e inceneratorëve me atë tezën që un firmos fat dhe nuk e pash? Pinuaj ajo. Si mund të justifikoj Beqa për shkak të sterilizimit, se Beqa dakord, atje me prokurorët që i ka miqë shok të Spaku që i drejton Rama mund të zgjasi, po me një komision hetimor ku i dalin të gjitha sheshet, do të jenë të gjitha live-at, shohin të gjitha misionet, shohin çdo qytetar. Po dhe këta kanë ngritur komisione hetimore. Si janë penguar në herë. Ç'është tjetër se dështonin se s'kishin asgjë për çfarë tetonin. Por
nuk i ka ndaluar asnjëherë askush. Kurse sot i ndalojnë sepse e dinë që nëse hapen komisionet hetimore, nëse bën publike komisionet hetimore, del në pa dhe kuptohet gjithë vjedhja që i kanë bërë. Dhe mjafton për ta mbyllur të paktën nga pikpamja monetare për qytetarët shqiptar, ka vetëm një arsye pse ne jemi më të varfrit në Europë, se jemi më të vjedhurit në Europë. Vjedhje nga këto që bën Edirama nuk ekzistojnë më asnjë vend botës. Ti ke çdo vit vetëm nga kontrolli i lartë i shtetit të kanë nxjerrë një raport të tmerrshëm. Ke 1.2 miliard euro çdo vit që shkojnë dëm. Dëm do të thotë që janë vjedhur, ku kanë shkuar. Më merrni një gjë, këtu nuk e ku ta fillosh, dhe se merrni taksën infrastrukturës arsimore. Një taksë antikushtetuese, e cila tatohet dy herë. Do të thonë, një qytetar atë taksë pagon në shtëpi, dhe në qofë se ka një dyqan, apo një lokal, një biznes vetë, e paguan dhe atje. Pavarësisht se ky qytetar mund të mos ketë fëmi. Ndërkohë që është një taksë antikushtetuese. Sepse arsimi është falas. Dhe ndërkohë për këto 70-80 milion euro që janë mbledhur me këtë taksi, supozohet ishte e përkohshme, ndërkohë bëhet përhershme se kanë 9 vite. Pa. Për këtë taksë, s'dihet as ku kanë shkuar parat. A kanë shkuar parat në qefet dhe tallavat e Veliajt dhe të shokëve të tij? Të nuk e di. Por një transparencë ku shkojnë këto 70 apo 80 milion euro nuk ka, sepse shkolla treja janë shumë pak. Rikonstruksionet, kjo taks nuk ishte për rikonstruksion. Ndërkohë që për rikonstruksionet, këto kanë përdorur dhe parat e tërmetit. Këto para ku shkojnë? Dhe këtë po marr një gjë fare elementare, për këtë duhet shkonte në burg gjithë bashkia. Është taks antikushtetuese dhe miqë është antikushtetuese, por tatohemi dy herë për këtë. Në fakt, Komiteti i Stabilizimit Asociimit të Parlamentin Evropian rrëzoi propozimin e socialistëve për të përhapjen e kapitujve të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, pavarësisht se miratoi një memorandum të plot për Shqipërinë. Parlamenti Evropian, ky komision, pati kritika ndaj qeverisë për disa çështje, mes tyre punimet e komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore, ligjin e ri për ngritjen e komisioneve hetimore, por edhe mungesën e dialogut të opozitës mes majorancës të opozitës në kuvend. Ju si e pat këtë vendim? Tani, e para, ajo nuk dëmton qeverinë absolutisht, ajo dëmton Shqipërinë dhe shqiptarët. Rama nuk do të futet në Europë. Rama për shpirt do të futet në Bashkim Sovjetik. Në Europë nuk do të futet sepse Europa ka ligje, Europa ka kushtetutë. Europa ka drejtësi. Ai nuk e do një Shqipëri të tillë në Europë. Do një Shqipëri ku kontrollon vetë gjithçka, ku drejtësia, ligji, kushtetuta është ky. Do një Shqipëri ku një mafios futet në parlament. Nuk do një Shqipëri ku mafiosi futet në burg. Pra, me këtë dëmtohet Shqipëria. Një nga ankesat ishte krimi i organizuar që kishte Bashkimi Evropian. Tani, për të gjithë aleatët, nëse duan të godasin trafikun e drogës në vendet e tyre që vjen me burim nga mafia, e ashtu quajtur mafia e shqiptarve, nuk është mafia e shqiptarve, është mafia e qeverisë shqiptare. Trafik droge bën qeveria shqiptare, nuk bën shqiptarët. Dhe ua kemi vërtetuar me 1001 dosje. Kështu që do ishte mirë mos quajmë shqiptarët se narkotrafikant, por quajmë qeverinë shqiptare se narkotrafikant. Qeveri trafikantësh është. E mbushur me të tillë. Nuk ka ngel drejtor i kësaj administrate pa u kapur me drogë. Nuk u kap ai frakullës, nuk u kap antarëksit bashkiak të Veliajt në Durrës. Tu të gjithë këta janë kapur. Atëherë, unë pra aleatët kam vetëm këtë kërkesë. Nuk janë shqiptarët që merren me drogë, merret qeveria shqiptare me drogë. Dhe nëse duan të ndalojnë drogën në vendet e tyre, të ndalojnë qeverinë shqiptare këtu. Të na ndihmojnë të heqim këtë qeveri trafikantësh. Kështu dobësohet krimi i organizuar. Dhe kështu dobësohet droga, sepse është rama koka e kokainës në Shqipëri. Që kur ka ardhur Edirama këtu, nuk kanë ngelur Banana King, apo, ku diun, pa fundësish kontenjerë të tjerë, për mos thënë për kompaninë, se nuk e dija është kompania, po kontenjerë të kësaj kompanie që janë përdorur, për trafik droge. Me kryetar bashkisë të lidhur me drogën, me deputet të lidhur me drogën, me drejtor të administratës të lidhur me drogën, dhe të gjithë këta kanë vetëm një emërues për bashkët, janë sjellje e Ediramës. Unë ju ftoj ju, pse nuk janë socialistët e vjetër që kanë qenë në qeveri përballë SPAK-ut? Pse nuk janë ata të lidhur apo të akuzuar me drogën? Se nuk është çështje e Partisë Socialiste ajo, është çështje e Ramës droga. Drogën e solli Rama në PS.
kriminalet i solli Rama në PS. Zoti Balli, ju padashi e kemi mbritur në fund të hapësirës për këtë intervistë. Unë ju falenderoj shumë. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, kjo është hapësira e intervistës. Bashkë miropafshim.